Përshëndetje për ju dhe shikues të Klan Kosovës. Faktikisht ne gjendemi pra këtu në Karaçev në pikën kufitare mes Kosovës dhe Serbisë, andaj edhe po shihet në pamje të Alim Pruthit që po zhvillohet akoma aksioni i policisë së Kosovës, të cilët kanë ardhur këtu që të mbyllin edhe tim pshelin të gjitha dhe të bëjnë një aksion të gjerë policor mbi kazenët ilegale të cilat operojnë këtu. Ndërsa ne kemi pasur se këtu në këtë pikë ku gjendemi ne aktualisht janë rreth 10 kazeno mbase të cilat të zhvillojnë aktivitetin tyre ilegal, me qenë se qeveria Kosovës edhe kuvendi Kosovës kishte marrë vendim qysh në mars të vitit 2019 të mbyllen të gjitha kazenot në për territorin e Kosovës, dhe pikërisht pas kësaj, pra pas marsit, ne kemi raportuar edhe më herët që janë koncentruar pra këto kazeno ilegale në këtë pikë kufitare, e cila është e pakontrollueshme, po thuaj se nga policia e Kosovës, nga shteti i Kosovës, ndërkohë që këtu ne kemi kuptuar që ka pasur edhe arrestime të qytetarëve, por edhe policëve të cilët kanë të me gjasë, si kemi marrë vesh, ne kanë bashkëpunuar me pronarët dhe me të gjithë ata të cilët kanë operuar në për këto kazino në këtë pikë. Ndërka që kemi kuptuar që këtu ka pasur edhe disa femra të cilat e kanë ushtruar profesionin e prostitucionit në këto pika të kazinove, ndërka që veç këtyre dhënave kemi marrë vesh se më herët këtu kanë qenë prezent edhe vetë drejtori i policisë Kosovës, Rashid Qalaj, me pas ka ardhur edhe kryetari komunës së Kamenicës, qëndron Kastrati, ku edhe kanë ardhur edhe disa eskavator të cilët në pjesën më sipër janë akoma aty që të me gjasë që shumë shpejt do të bëhet edhe rrëzimi të gjitha këtyre kazinove. Veç këtyre informatave ne kemi pas se gjatë ardhes deri në këtë pikë në qysh në hyrje të Kamenicës janë të përqendruar edhe forcat të tjera shtesë të policisë së Kosovës, më pas edhe gjithë këto fshatrat përreth afër Karaçeves ka polici të shtuar të në për vendet të caktuara pra këndej. Ndërkash pra po shohim që nuk ka ndonjë shirit izolues apo shirit diçka të tjerë që paraqet se është mbyllur apo diçka e tillë kjo kazino, vetë se njësitet policore gjendën brenda tyre dhe nuk na kanë lejuar që të hymë brenda, me qenë se po bëjnë gjitha studimet e tyre dhe po shojmë edhe shifrat ku kanë të pjesët e pra shifre 20, pra që paraqet edhe pe gjysendeve hetuese të cilat policia e Kosovës i ka vendosur këtu. Veç këtyre të dhënave, ne kemi pa që ka pas, kemi arritur të shohim edhe disa mjetet të cilat janë konfiskuar, pra ka pas një makinë transportuese, e cila ka pasur mbi të edhe makinë tjetër e cila është konfiskuar nga policia e Kosovës. Ndërkaq do të tentojmë të sjellim edhe pamje të tjera të kazinove që shkojmë prap pak më poshtë, mbase do të arrijmë që në këtë linjë të drejtë për drejtë të gjejmë dhe t'ju sjellim drejt për drejt pamjet nga krejt ky aksion i policisë së Kosovës. Ndërkohë që vlen të theksohet se pikërisht ky aksion erdhi më një herë pas seancës plenare ku faktikisht është diskutuar, në fakt ka qenë ministri i punëve të brendshme Agim Veliu në interpelim e thirrur nga grupi parlamentar vetëvendosje, dhe pas interpelancës pikërisht për çështjen e Karaçeves të futjes në fakt të forcave serbe në Karaçev muaj më parë, pra para rreth 40 ditësh, të cilët kanë patrulluar disa forca të gjendarmerisë serbe pikërisht në këtë zonë, e cila është e pambikëqyrur nga forcat policore të Kosovës, por është zonë e mbikëqyrur nga forcat ndërkombëtare të KFOR-it. E pikërisht në atë seancë vetë ministri Veliu ka deklaruar se ka kërkuar në kohën e qeverisë së Albin Kurtit që të bëjë një aksion policor në këtë zonë, por se vetë Kurti ka thënë sipas Veliut që nuk do të marrë ndonjë veprim për këtë zonë. Edhe pikërisht pas seancës së sotshme është nisur ky aksion që besohet të ketë filluar rreth orës 20 të mbrëmjes së sotme. Pra këto janë pamjet të drejtë për drejta që është një aksion i gjerë, me qenë se ka makina të shtuara këndej edhe të policisë, por edhe me gjasë të personave të cilat kanë ardhur në kohë që të vazhdojnë të luajnë apo të bëjnë aksionin veprimtarinë e tyre mbi kazinët.
Ndërkohë nëse nuk u mashtrova se kam gjithë larg ekranin në cilin po të shoh, duket e pash një ekskavator aty. A ka ndonjë zhvillim rreth kësaj çështje? Është raportuar që mund të ketë rënim të atyre objekteve sonte, çka po ndodh? Po. Po, Naile, janë edhe disa ekskavatorë këto që besohet që shumë shpejt do të marrin edhe veprimin që t'i rënojnë këto objekte të kazinove, të cilat pra janë ilegale, ashtu si që e thame qenë se në teritorin e Kosovës nuk lejohet të operohet me këto biznese pas vendimit të rreth një viti më herët nga qeveria dhe nga kuvendit të cilat kanë zjerë pra edhe një rezolut. Andaj po pritet shumë shpejt që ekskavatorët të nisin punët e tyre. Pra besoj që po shihet edhe në pamjet e Arlindit që është ekskavatori gati, por se nuk është ende i ndezur, base po pret edhe urdhrat e fundit që ti merr nga e prorët e ti e të nisë gjithë aksionin për rënimin e tyre. E po besoj që vetë komuna e Kamenicës, pra qëndron kastrati cili ka ardhur pak më herët këtu dhe ka shprehur edhe gatishmërinë e ti që të kontriboj si komunë, e në base këtu mjetë të transportuese e janë edhe vetë të komunës Kamenicës. Andaj ne do të qëndrojmë këtu, por dhe do të shohim gjitha zhvillimet tjera se si përrënohen dhe apërrënohen tërsisht pra të këto. Pra ashtu si që thamë, ka pasur persona të arestuar, dhe por ende nuk dihet, me qenë se nga policia Kosovës, zyrtarët për media, ende nuk janë të qasëm në këto orë të vona që të nënadhen detaje rreth këti aksioni, po në base edhe gjatë ditës e nesme do të dalin edhe konferencë që të japin detaje të shtuara rreth krejt këti aksioni, i cili besohet se është një hetim i zgjatur, pra rreth një viti, pasi që Klan Kosova kishte edhe raportuar edhe më herët prej se ka nisur të bëhen apo të ndërtohen këto kazine në këtë zonë kufitare, e që policia Kosovës, si pas informatave tona, na kanë thënë se është një hetim që ka nisur kahmoti rreth këtyre kazineve dhe pikrisht pra është dita e sot, mbrëmja e sot me që ka marrur policia këtë aksion rreth këtyre kazinove. Ne nuk kemi pa ndonjë qytetar apo ndonjë reagim tjetër këtu. Faktikisht duke ardhur rreth fshatit nuk ka as lëvizje të shtuar të qytetarëve të Karaqeves, por se vetëm ka patrullime policore për rreth fshatit, por edhe në pika kyqe të cilat qojnë për rrugë dalse apo hyrse rreth fshatit, por edhe për rreth Kamenicës.